Zoti Lakti, çfar problematike kanë tregjet ambulatore sot në qytet? Në thamë drejten, tregjet ambulatore në qytet, sot, jo sot, por vite me rral janë, njërzit shesin rrug për faqet zezë, si thëjnë. Nësaj, me gjithë marrin e masave për me vendos, për me ban disa tregjet, të cilët janë shumë dvegjel, duke pas parasysh një treg në rus që i thëjmë na, që është turp me e pakush, me himren, ashtë gjithë fshatarë shesin në përcepat e rrugëve qytetit, kur sot ka mundësi, bashkia Shkodrës me gjithë një vend mes qytetit, ose në periferi qytetit, me ban një treg model si që kanë bërë gjithë qytetit tjera. Pra, qyteti Shkodrës kam rritë në atë pikë, sa që i shetë gjithë kush këtë dëjnë. Përse ndodhë kjo, nga mungesa e vizionit, apo ka një keq menaxhim të të ardhurave? Ka një keq menaxhim real të qytetit, me thonë drejtën. Nuk është vetëm aja. Me dasha keqësi, nuk e thëmë, por e thëmë me dhimje, sepse njërzit shesin, si që din edhe Zoti Amuli, në çdo cep rrugët. Pra, kja është keq menaxhim. Nuk është mirë menaxhim. Se ti ishte mirë menaxhim, çdo njeri do të kishte personalitetin e vetë, do t'i paguhte taksat bashkisë dhe do të shitte një treg që të ketë edhe ai një farë integritetit. Jo të shesin njerëzit ku t'ju dalin. Pra, është një administrat, është një që paguhet për këtë punë, edhe realisht nuk është funksional. Zoti Amuli, përse është kjo ky problem në Shkodër sipas jush? Në fakt, me formalizu këtë lloj biznesit nuk është krejt e lehtë. Nuk është krejt e lehtë sepse të gjithë ata biznesmen të vegjël, ose ata nuk mund t'i thush as fermer, se janë shumë të vegjël, ai del me shit ambulan, dalin me dy çanta të vogla, edhe ulen dikun në një cep trotuarit, është shumë e vështirë, domethënë. Po policia bashkiake nuk mund ta menaxhojë këtë situatë. Shkodra është shumë e shtrime, nuk është e mbledhur, por tregu përjashtot tregjet që janë tregjet private, ata i plotësojnë të gjitha kriteret. Kurse tregjet që menaxhohen nga bashkia nuk menaxhohen si duhet. Kjo është e vërtetë. Por këta ambulant është shumë vështirë për me eduku si duhet, edhe në Tiranë bëmë dalë, ku dënë si është kryqenra e Shqipnisë, ka në i vend aty ku ullet dikush, dhe më thonë edhe në moment si shkën polici, ose në moment si ashtu, a i mlelë qantat edhe ik, dhe më thonë. Kja është e vërtetë.